Molli i ndaluar, jo, nuk është vetëm ky fruti i ndaluar i shqiptarëve, pasi ka edhe speca, tranguj, sallat, apo perime të tjera të ndaluara. Ato janë vërtet të ndaluara nëse gjykon çmimin, krejt të papërballueshëm për të ardhurat familjare. Në tregun e fruta perimeve të Durrësit, konsumatori gjendet përballë pamundësisë për të bler fruta perimet aq të domosdoshme për shëndetin e njeriut. Konsumatori duket si zënë në lak, nga njëra anë janë të ardhurat e vogla dhe pensioni i pakët, tekse nga ana tjetër janë çmimet që ngrihen çdo ditë. Shumë të shtreta janë, edhe cilësia jo e mirë e mollit. Do të thënë sallata 2500 lek, 250 lek kilja. Edhe këto të tjera, domatet 2000, kastravecat 2500, specia 3000, do të shtretë janë shumë. Keni bler edhe limona, sa ishte kila limona? 1000 lek. 1000 lek, 100 lek. 100 lek. Si u duken këto çmime për xhepin dhe buxhetet e familjeve shqiptare? Janë shumë të shtreta. Tash ti ka vështirësi dhe në prodhimin e tyre, po shumë të shtreta. U shumë fishohen çmimet rrugës. Edhe nuk arrije që të furnizohen njerëzit, marrin. Ja të gjithë ato janë atje dhe thonë, aq se marrë, aq se marrë, ikin pa blerë. Ka vështirësi. Ka ku shkon më iki, ka ku shkon më shtrejnë, përse të përshë? 700 lek i kile paras. Da, e gëzorgje e bonë, gjina po gjojtë, po. Edhe çmimet i ka në qitë lartë. Me gjithë dhe janë pensionet e ullë, po nëjtë duke çmimet e larta. Çmimet dhe një pension shumë, do me thonë shumë të larta janë. Qatë bëjmë? Atë pagujmë drita, atë pagujmë ujtin, atë hamë, atë pimë. Atë shkanë. Mendoni se janë çmimet e larta, apo pensionet e ullëta? Edhe pensionet e ullëta janë shumë, edhe çmimet janë shumë të larta, në krasim me venet e tjera, me botën të më thonë, me Italinë, me... Për shembull, në rëndisin disa prej artikujve që kanë çmimet e papërballueshme? Po tranguj, domatja, shumë. Sa po keni bërë pazarin, si u duken çmimet? Çka? Speca 3600 kg specave, unë nuk e di. Do me filmu ti. A qëno, për neve që jemi pensioniste nuk janë shumë normale. Për ato që janë me punë dhe vazhdo në ofta i normal, për ne jo. Për ne nuk janë. Njëmi lek prasi, keqo, mizere e fare. Po 3600 kg specave? 3600 kg specave, kur thotë zonja. Ka ku shkanë më skandal më, me i pension mizere, pension mizere, sa me majtë frëmën. Nuk i në të zotë të hecim. Periudha shkurt mars karakterizohet nga rritje konsiderueshme e çmimeve për vetë faktin se shteron thuajse totalisht prodhimi vendas dhe një pjesë e madhe artikujve të fruta perimeve vinë nga importi. Për fat të keq, fermerit shqiptar i mungojnë kapacitetet magazinuese për ruajtjen disa mujore të prodhimit vendas, çka nënkupton varsin e plotë të tregut nga importi në muajt e ftohtë të dimrit.